Nderuar kryetare, meqense isha votova pro kësaj nisme, është vendi që t'i kujtojmë publikut që dhe të mos fshihemi mbas gishtit. Opozita e ka bërë qartë publikisht, kryetari i Partisë Demokratike në sallë ka bërë qartë publikisht cila është kandidatura që opozita mbështet. Procesi për herë të parë hyn në ngërç, vitën parë ju e kujtoni kjo risi u konkludua atëherë dhe opozita atëhershme Partia Socialiste sot në pushtet, u votua automatikisht kandidatura e vetme që u propozua. Kjo s'ka nevojë as për një proces dhe s'ka një proces të veçantë formal parlamentar. Dakordësia jepet, meqense ka një mirëkuptim që opozitës i jepet mundësia, është fokusuar të një kandidaturë e vetme. Qa procesi do hapim? Qa procesi pati kur Partia Socialiste e kishte u zgjodhë atëherë u vendos që risi për herë të parë, pruri kandidaturë që donte dhe u votua. Tu mund të thuhet shumë thjesht që s'ka vullnet, por njëkohësisht ne për ta mbyllur, ne sot jemi në një situatë të turpshme që për 3 vite rresht nuk zgjedhim dot një avokat populli. Pra mund zgjedhim pa problem një president, mund zgjedhim një kuvend të ri fëtëfët, po na duhen 3 vite për zgjedhur një avokat populli. Kështu që vetëm gjë që mund të bënte majoranca ishte pa zgjatur fare të votonte, të jepej fund të turpit 3 vjeçar, edhe të bollë të fshihej mbas disa kulisave që kur ka qenë opozit i ka pretenduar me të madhe dhe i ka mbërritur që ti kishte. Faleminderit.